Mist Prismus, të dyja forcat e mëdha, politike në Shqipëri, janë pregatitur tashmë dhe futen në atë që konsiderohet zonë parazgjedhore, në të vërtetë të një konsumi nga ana tyre të fushatës parazgjedhore, por asaj që quhet preliminare, asaj që ata duhet të provojnë, realisht peshen që kanë në publik. Ne në të vërtet kemi dy kategori partish dhe subjektesh politike në Shqipëri. Më vjen keq që e them këtë punë, por vetëm një parti është fuqi elektorale. Dhe parti si, po themi fabrik, kombinat elektorale dhe që quhet Partia Socialiste. Modeli tjetër, i cili është modeli gjithë partive tjera, përfshi dhe Partinë Demokratike, janë parti të tradicionit, po them të shëmtuar drejtues, gati-gati të rrjedhur që nga fillimet e demokracisë, po dhe si trashëgimni pa në i kreativiteti Partisë Punë e Shqipërisë. Do të thoni ju, shikose edhe Partia Socialiste ashtu është. Edhe ajo ka një lider si kanë gjithët, pa diskutushëm, edhe ajo, d'akord. Por, këthimi i saj në çdo lloj drejtimi në parti elektorale ndryshon shumë nga tjerët. Ata jo vetëm që sundojnë, kontrollojnë, raportojnë dhe sidomos dinë se kush është elektorati, çfarë kërkon edhe njëkohësisht, si duhet veprohet me të, por sigurisht nuk bëjnë më asnjë lloj gabimi për sa i përket jo vetëm këtij kontrolli që po themon, por përmbi filozofinë politike që duhet ushtruar mbi atë elektorat, mbi ato ekzigjenca dhe mbi atë formë jo vetëm të kontrollit, por dhe të përpunimit që sigurisht fitoria tjetë e tyre. Partia elektorale realisht në të gjitha format e përmbajtjen është vetëm Partia Socialiste për turp e faqet zezë të demokracisë e cila pengohet sigurisht nga një njeri i vjetër në mendime si që është Sali Berisha por dhe ato që e ndjekin mbrapa, për jo vetëm shkatrimin e opozitës, por dhe mungesën e jashtëzakonshme të një alternative për parë, për balë dhe në kra dhe anës dhe majtës dhe lartë të së vetëmes parti elektorale që ka Shqipëria. Jo vetëm me financa, jo vetëm me lidhje biznesi, jo vetëm me kontrol teritorit, jo vetëm me pesha të rëndësishme të futura kudon në zonat e intelektualizmit, në zonat e biznesit, në zonat e burgjezisë mesme, që ka krijuar një lloj borgjezie e cila sigurisht s'është as e majtë as e djathtë, sigurisht është thjesht një borgjezie e cila tashmë shikon fitimin, shikon lekun, por edhe të asaj pjesë të aristokracisë e cila të parë nga kjo pikpamje, të ngritur në larësi të jashtëzakonshme në pasurim, e cila nuk ka luajtur mend që të ndjeki aventurierët e tjerë në atë që konsiderohet fushatë elektorale, në atë që konsiderohet politik e përditshme dhe njëkohësisht e të ardhmes. Është për tupër përfaqet zezë që modelet e vjetra, politikave të vjetra, cilat shkojnë keq si me faktorin e brendshëm dhe faktorin e jashtëm, gjatë që nuk ndodh te Partia Socialiste, por njëkohësisht edhe të akademisë vjetruar të urdhrit dhe njëkohësisht vetëm fyerjes, sharjes, vetëm duke të reguar me gisht, dhe kush i ndanë, cila filozofi i ndanë. Në Shqipëria, lo, mendimet e mykura dhe të vjetruara, kujtojnë se pushteti ndrohet, dhe bukura se thonë dhe rotacion. Imaginot është i sa të vjetruar janë.
Në Shqipëri akoma shitet nga Partia Demokratike që kjo famshmi, i famshmi rotacion, vjen sepse e ka bërë balt, e ka bërë boz, ka vite që është në pushtet partia për balt. Imaginoni që çfarë mendimi retro politik kanë. Ndërkohë që ajo bën të gjitha ato që kthashëm, krijon të gjithë platformat e plasdarmat e kontrollit, jo vetëm territorit, po dhe të njerëzve, shtresave të ndryshme. Akoma i shitet për politik moderne, në Shqipëri, sidomos ka Sali Berisha dhe 4-5 vetë atje, se vetëm duke e tepruar ata që janë pushtet, do të vinë këta. Akoma e kujtojnë popullën e tyre budala, ignorant, për të besuar bje fjala, gazment bardhën që dikur thoshte ja dorëheqjen unë, po erdhi Sali Berisha dhe herë po u bë kryetar partije, dhe tashi sigurisht bashkëpunon me të. Akoma besojnë në të tilla fantazi ose vetë Sali Berishën që thotë unë largohem edhe s'kam punë më. Akoma besojnë vetë gënjeshtrën e tyre, si i ndodhi atij të famshmit në Shkodër që gënjeu në ke stacioni autobuzave në Baçalek, dhe kur shkoj ke fermentimi, besoj gënjeshtrën e vetë. Akoma besojnë, ju shitet. Një shoqërie të deprimuar, të shëmtuar politikisht, sepse ne do vim pushtet pse e kanë tepruar këta. Dhe kanë arruar që ardhja në pushtet nuk bëhet në këtë lloj mënyre. Në asnjë vend modern të botës, në asnjë vend ku ka demokraci. Nuk vjen sepse e kanë tepruar ata që janë pushtet. Nuk funksionon kështu. Funksionon në një mënyrë tjetër. Ajo që e ka tepruar në pushtet, që e ka bërë balt në pushtet, largohet vetëm në sajt alternativës për balt sajt. Sepse njerëzit nuk janë budale, nuk mund të ndrojnë një që e ka tepruar me një që e ka stër tepruar. Një që e ka bërë boz në pushtet me një që e ka bërë, jo vetëm boz në pushtet, po e ka bërë boz edhe në opozit. Nuk ndrohet pushteti duke mos pasur alternativë. Ose duke pasur alternativë, pse ky që është në pushtet e ka bërë boz. Tashi po të marrë, po të vendos ty, se ti noshta mund ta bësh më mirë. Njerëzit nuk janë më kaq budallëj. Dhe sigurisht, jo vetëm që nuk janë kaq budallëj. Po janë shumë më modern se sa ty, që ke filluar të lajtitesh, ke filluar, jo ke filluar të lajtitesh, po ke lajtitur, ke humbur çdo gjë që të është dhënë dhe siguruar deri tani, edhe për më tepër ke vrarë dhe protestën. Në Shqipëri, ajo që nuk është më alternativë politike dhe që quhet Partia Demokratike e Sali Berishës, nuk sillet si alternativë politike. Sepse jo vetëm që janë të inkriminuar për vete, dhe me 1000 akuza, si kur kanë qenë pushtet edhe kur janë në opozitë, por kanë vrarë protestën. Dhe kur njerëzit kanë të drejtë të shohen për ujin, për plerat, për bllokimin e rrugës, për tenderat, për spitalet, për shkollat, ku kanë të drejtë. Më kuptoni ku kanë të drejtë ato, ku ju preket xhepi, ku ju preket ekonomia, ku ju mërzitet jeta. Dhe që mund të dalin protestat, vinë aty dhe ndynin protestën tamë. Dhe çfarë ndodh? Njerëzit nuk dalin më. Sepse e gjitha e protestë, në vend që të bëhet për të drejtat e këtyre njerëzve, për ujin, për dritat, për pastrimin, për shërbimet, për të gjitha këto, për të gjitha këto, vjen, bashkohet Sali Berisha dhe familja e tij, dhe e gjitha e protestë, në vend që të konsiderohet protestë e atyre që kanë të drejtën për protestë, i shkonë në background dhe pastaj fare në pronë Sali Berishës dhe familjes tij për të mbajtur, për të marrë nesër pushtetin, gjatë që e di që nuk kanë për të marrë kur, por të marrën pushtetin atë që kanë, atë pushtetin e opozitës. Jo vetëm e vra o pushtetin e opozitës, sepse kur tjetri bënte protest
mbas edhe të egër, mbas edhe të fort, mbas edhe të dhunshme, ky vriste njerëz, dhe sigurisht tash nuk ka më. Të gjithë e dinë se çfarë i ka bërë, po tash ta vret edhe mënyrën e butë, se bashkohet me ty dhe do që të marrë pronësinë e protestës, familja në fjalë. Pronësinë e protestës së njerëzve, për mbi arsimin, për mishnëtësinë, për çdo gjë që ata e shohin keq në Shqipëri. Çmimet, nuk e di plot, pa drejtësi nga më të ndryshme në zyra. I hasin kudo, në një moment që duan protestojnë, i futet ky dhe kam marrë fund protesta. Është degeneruar dhe shkatruar në momentin që futen. Kur protestat, sigurisht në Francë, në Itali, kudo, në Gjermani, nuk i bëjnë parti. Nuk duket partia aty, i bëjnë njerëzit. Sepse dhe aty, po u bashkua politika, protesta ka vdekur. Nuk është më e njerëzve, është atyre që duan të vinë pushtet, duke shfrytzuar një të drejtë për të protestuar dhe të drejtat e atyre që po kërkohen në mënyrë demokratike. E kanë bërë dhe këtë. Dy nga fajet kryesore të cilat kanë përtaçuar jo vetëm forcën politike dhe opozitën në Shqipëri, realisht të ndahet jashtëzakonisht keq në 2025. E para, mungesa e alternativës, mungesa e mendimeve të qarta alternative dhe njerëzve alternativë. Mungesa e alternativës politike, filozofisë alternative për të ardhur në pushtet. E vetëmja filozofi alternative është sharja e ati që është në pushtet. Dhe kjo ka vdekur, ka përfunduar si alternativë politike. Shqiptarët nuk kanë për të sjellë kurrë në pushtet, një që e ka bërë bozë në pushtet, kur ka qenë vetë, dhe ka bërë bozë edhe pushtetin e opozitës, por që nuk thot asgjë për të rinë alternative, pse duhet të vijë ajo në pushtet, çfarë bën ajo që duhet të vijë në pushtet, dhe çfarë fytyra së reja sjell ajo për të ardhur në pushtet. Që thotë që është fytyrë e re Sali Berisha, Flamur Noka, Vokshi, dhe nuk e di se kush janë ata të tjerët, këtë të shi ju, edhe mund të thoni që janë fytyra të reja, po as kërkujt nuk i shkon mendja, as nuk bine se këto janë fytyra të reja. Janë njerëzit e ri të alternatives politike. Dhe kjo është vrasja e parë që i bëjnë opozitës për të ardhur pushtet. Vrasja e dytë është se kanë vrarë protestën. Në momentin që këta dalin dhe bashkohen edhe me 5 vetë që dalin aty për drejtet e tyre, ajo protestë ka marrë fund. Kanë bërë dy nga veprimet më absurd, më të shëmtuar, më katastrofikisht të një degenerimi opozitar, sa që njerëzit nga herë ja përtojnë edhe të mendojnë për të. E jo më të qohën nga karrikja, stoli, divani, ku janë, e ti ndjekin prapë. I keni vure protestat që janë bërë, një dy protestat që janë bërë në Shkodër, jo për kullën, jo për i diçka tjetër. Dy vetë dalin, tre vetë, katër vetë, ja pes vetë, vinë dhe dy për Tiranë. Si ndjek kërkush për? I keni vure protestat që bërë atje, e i lalieri, jo për plerat, jo për këtë, 15 vetë. Edhe pasaj akuzojnë edhe gazetarët, akuzojnë edhe njerëzit, akuzojnë ambasadat, akuzojnë gjithë shka, akuzojnë gjithë botën, sepse e kanë fajnë vetë. Dhe kjo duhet jetë alternativa politike, kësaj duhet i besojnë shqiptarët? Si mund i besojnë shqiptarët në 2024, për 2025, një njeri ju i cili ka qenë 1991, si ka mundësi? Si ka mundësi? Kush është ajo mendje e ndritur, mendje e... Nuk e di çfarë ti thuash. Po sigurisht e ndritur nuk është asë e zhvilluar, nuk është. Është një mendje që materia ngritë sa e ka sa i kokë rarë. Që mund besoj që një njeri i vitit 1991, në pushtet, si në pushtet ekzekutiv, si në pushtet opozitar, si në pushtet politik,
mund të jetë po e njëjta mallësi, fuqi elektorale, e cila mund të zhvillojë opozitarizmin dhe alternativën në Shqipëri. Kush është kjo mendje? Ka qenë dritur. Dhe ne e di kujt para faktit ndodhemi, para faktit jo vetëm që kemi një pushtet i cili zgjat, sepse ai është i vetmi pushtet i mundshëm që mund të zgjas, që është Edi Rama dhe Partia Socialiste, është një analist tjetër, çfarë bëjnë, tek bëjnë, kë kanë mirë, kë kanë mirë ta. Problemi i analizës kryesore është, ore, kë kanë përballë ta? Kush mund t'i zëvendësoj këta? Kush janë njerëzit e ri të papërlyer për t'i provuar se bëjnë pushtetin në Shqipëri? Është pyetje e thjeshtë. Qi kanë mendime të reja, qi kanë alternativë të reja, qi kanë fytyra të reja dhe që mund të bëjnë provën tonë për pushtetin e nesër politik në Shqipëri. Kush janë këto njerëz? Kush është kjo parti? Ju rezulton se është ajo e partisë Sali Berishës dhe njerëzve ti. Njerëzve që sulmuan Selin e vetë, që rrifeshin me grushta me njëri tjetrin. Që nuk kanë lënë gjë pa thënë për njëri tjetrin. Që kanë sharë dhe që janë coptuar në 4-5 shpirtra. Që deri dje bërtisnin roft, filani, Lulzim Basha, e të thonin ty, komuniste, kur thoje diçka, dhe pastaj i thoshin komuniste spion këti, në shërbim. Këtyre njerëzve i mund t'ju besohet. Këta që janë sharë dhe janë shkatruar me njëri tjetrin dhe sot i kësaj dite. Këtyre që ju shiten si njerëz të përkohër, që steshin gjallë pa thanë për njëri tjetrin, këtë konsiderojnë të shi si kur është pluralizëm. Ti thua shtetit mafios, hajdut, mrena partis, në shërbim të kriminelve, mrena partis, dhe pastaj thua kjo është pluralizëm. Këtyre lloj njerëzve t'ju besohet për alternativë politike të nesërme, këta kanë vrarë opozitën. E kanë vrarë opozitën dhe e kanë vrarë në mënyrë kriminale. Këta, në qoftë se do të ishte një skenar filmi krim, këta dushin kriminu këtu në mënyrë virtuale, ishte dashmë i vu prangat, sepse kanë bërë një krim të madhë. Kanë vrarë opozitën. Kanë vrarë alternativën në Shqipëri. E kanë vrarë në mënyrë të përbindshme. Në mënyrë të përbindshme. E para duke mos u bërë kur alternativë, e dyta duke vrarë protestë. Më kuptoni, miqtë mi, janë treguar të pamëshirshëm me opozitarizmin në Shqipëri. Duke mos pranuar kur se kanë humbur, duke u shprehur gjithmonë se na i kanë vjedhur votat, duke sharë gjithmonë dhe duke mos qenë një herë të qartë për alternativën e tyre, për të ndërtuar një herë qartësisht, me fytyra të reja dhe me mendime të reja, alternativën politike në Shqipëri. Dakord, miqtë mi?